Njësasia e konsiderueshme e lëndë plasës është vendosur në portën e oborrit të shtëpisë të gazetarit të News 24 në Lezhë, Lidon Dreka. Ngjarja ndodhi pak minuta pas mesnatën në banesën private të gazetarit në fshatin Balldre, ndërsa fatmirësisht nga shpërthimi nuk pati persona të lënduar, por vetëm dëme materiale. Si pas të dhënave, shpërthimi ka qenë njafti fuqishëm, teksa në ato momente, gazetarin Dreka bashkë me pjestaret e tjerë të familjes kanë qenë në gjumë. A i e lidhë ngjarjen me detyrën që ushtron prej vitesh, pasi nuk ka konflikte personale, teksa thot se njëra nga vajzat është traumatizuar në momentin e shpërthimit. Nga shpërthimi ka patur vetëm dëme materiale, si që shikoni edhe nga pamjet, ku dëme ka patur në portën e banesës. Në fakt nuk di të drejtoj gishtin të një persona apo të disa individ të ndryshme se nga kush mund tjetë kryer, por shpresoj që policia, drejtësia të zbardhë dhe të shkojë deri në fund ngjarjes. Me këtë rast, në fakt do doja të falenderoja policinë e shtetit e cila është e treguar mjaft e gatshme me njëherë sa po i kam telefonuar kanë ardhë dhe kanë kryer ekspertizën me gjithë mjetet e nevojshme. Prindët e mi janë në moshë, janë të dy pensionistë. Unë prej vitesh bëj profesionin e gazetarit, ushtroj profesionin e gazetarit dhe e vetmja indicje mund tjetë puna që bëj, shkak profesioni im. Por nuk ditë them pasi ne jemi çdo ditë në terren, jemi çdo ditë duke bërë kronika, nuk ditë të drejtoj gishtin. Kjo si ngjarje është mjaft e rëndë, do doja që gjithë secili prej kolegëve ta mendonte sikur i vjen në shtëpinë e tij. Pasi unë në banesë jetoj me babin, mamin, bashkëshortën dhe dy vajzat. Tronditja ishte goxha e madhe. Vajza filloi të çanten mes natë, pasi shpërthimi ishte goxha e rëndë. Gazetari Lidon Dreka ka besim se ngjarja do të zbardhet nga organet e policisë dhe drejtësisë. Kam besim plot që do të zbardhen në bazë të provave që kanë gjetur, si në ngjarje, si dhe nga kamerat që ndodhen pranë banesës time, ku dhe janë sekuestruar tashmë. Pamjet filmike, ngjarje të tilla japin kurajë për të vazhduar edhe më tepër. Do të vazhdoj. Në lidhje me ngjarjen kanë nisur me njëherë hetimet, ndërsa ende nuk është përcaktuar sasia dhe lloji lëndës plasëse që ka shpërthyer. Sipas burimeve, në zonë janë sekuestruar disa kamera sigurie të bizneseve aty pranë, të cilat mendohet se kanë filmuar një autovetur nga i cili ka dalë një person dhe ka vendosur lëndën shpërthyese dhe është larguar, por deri më tani në lidhje me ngjarjen nuk ka asnjë person të shoqëruar si të dyshuar.